Zonë, shtati muj, dhe më tonë, ka vdek mija, se ka falë gjenazën. Mi për atër e si koni uzumë, tash është i uzumë, tash a muj me e falë gjenazën. Mijës, vdekur, shtati muj më parë. Ajo që ka kalu, ka kalu. Mundet, personalisht, vetë shkon t'ja falë gjenazën, nëse bëhet fjalë për babën konkretisht. Mundet, nuk prish punë. Por pare mishtë, ajo që ka kalu, ka kalu, se ka ditë. Istomi e falë gabimin me ignorancë. Sa kurse se ka ditë. Ki pëndohet nga i gabim, mundet me shku me a falë gjenazën vetë. Mundet me shku me marë dhe dy veta me veti. 3-4 dhe tëtë. Me shku me a falë gjenazën. Apo s'paku vetë me shku me a falë gjenazën. Për dhe tëtë, nuk kemi mundësi me thonë që e ka obligim. Sa jo më, ka kalu. Wallahu a'lam.